Mendja jem ish me një kamë më më dhonë. Edhe burri jem, ku ma dha dorën, me më thonë ditën e mirë, muci që to, shka më erdhi nati, nuk e ke idenë shumë më erdhi nati, se thash ky që një javë që dhe dit iki bi me e tash këto kishe për muc. Mirë, po prap ma dha i shej, a di ma dha një farë sinjali që... Që kësajt jo. Që ky, a din, paska, paska qef. Ka hypëm, ka erdhëm me shku te shpia i burri motrës, po tha qështu, qështu, tha, më ka porosit, tha, Hasani, thash, jo bre, ai iki, thash, a din, ja, tha, ai pe pret veç fjalën tonë, thash, qëre, unë po të thëm po, më, më s'ta din, thash, kërkushi, që unë po të thëm po, tha, ja, kërkush s'e din, tha, heq. Edhe tani unë që ty e dashta burrin ta, a din, që më thonë e dita që kom, jo, erdhën e mlëpën ata, baba jem ish me një kamë, më më thonë. Se kish feju motrën e tretë para meje edhe unë isha me të një, u të qase, u të të ka e që pjesë të shpia, se me kalu për para, me kalu një motër, o kon, o kon shka ko ajo, është invalida, po. Shka ko. Edhe shtu baba jem ish me një kamë, unë e disha sigurt si baba m'jep aty. Edhe të një e mora.